Ngjarja shqetësuese ku një qen pitbull kafshoi një fëmijë 4 vjeçar ka ngjallur jo pak diskutime në Vlorë dhe jo vetëm. Animalistja vullnetare Entela Guberaj e cilëson rastin e fundit të kafshimit të një vajze 4 vjeçare si një ngjarje serioze, por kërkon që situata të analizohet me kujdes dhe pa paragjykime. Guberaj ngre shqetësimin për mënyrën se si trajtohen këto raste në vendin ton, duke krahasuar me praktikat në Itali, ku qente përfshirë në incidente sekuestrohen, mbahen në karantinë dhe vlerësohen nga një komision specialistësh përpara se të merret një vendim përfundimtar. Sipas saj, në Shqipëri mungojnë procedurat e qarta dhe afatet kohore për raste të tilla, ndërsa kritikon ashpër aplikimin e menjëhershëm të eutanazisë pa një vlerësim të plotë të rrezikshmërisë së kafshës. Guberaj apelon për më shumë ndërgjegjësim qytetar, duke theksuar se bashkëjetesa me kafshët është e domosdoshme dhe se problematika kërkon zgjidhje afatgjata dhe bashkëpunim mes institucioneve dhe komunitetit. Time të përditshme kaq vjeçare, sinqerisht unë nuk kam njohur kafshë të rrezikshme. Rastet më të vështira të mia që kanë qenë qenë fobik që i themi, qenë të trembur nga njeriu, diffident për njeriu. Nuk kam njohur në jetën time si vullnetare qenë të rrezikshëm. Rastin unë natyrisht sigurisht që u informova, unë gjykoj që si fëmia edhe qeni janë viktima në thonjza, sepse s'ka viktima, fëmia s'është viktim, qeni është viktim se u vra, të gjitha janë pasojë e pakujdesisë së familjarëve. Unë kështu e gjykoj. Është pakujdesia e familjarëve dhe ndërkohë, më falni që duhet të them dhe këtë vërejtje, është kompetenca e bashkisë për të detyruar qenët me pronar të respektojnë ligjet. Që ata qenë me pronar dhe sidomos racat e forta mos të janë në rrugë, që kur të dalin në rrugë të kenë atë maskën. Unë do të doja shumë që bashkit të ishin më të vëmendshëm për të respektuar ligjin pronar të qenëve. Sepse në 90% të rasteve që kanë ndodhur, që dëgjojnë televizor, mua jo personalisht, dalin që janë qenë me pronar, nuk janë qenë të rrugës që bëjnë këto veprime. Nuk shoh rrezikshmëri, më vjen keq, dal për ditë. Bashkia duhet të ketë një strukturë të vetën, si në gjithë botën dhe siç është ligji shqiptar. Ligji shqiptar është që qenët e rrugës tutelohen nga bashkitë, menaxhohen nga bashkitë. Bashkia, çdo bashki duhet të ketë një strukturë, por mbi të gjitha unë shikoj problematik mos regjistrimin e qenëve me pronar. Bashkitë duhet të fillojnë të regjistrojnë qenë me pronar. Shumë të gabuar dhe unë dia kam shkuar personalisht te veterineri që aplikoi eutanazin. E quaj dhe të gabuar sepse 2 vite më parë unë jam takuar gojarisht me veterinerin e Vlorës Ardi Peçuli, kryeveterinerin, dhe jam ofruar si vullnetare dhe pse jam e vetme të më sinjalizoj që të marrë në ngarkim të gjithë rastet e kafshëve që ata i quajnë të rrezikshëm për eutanazi, apo të kafshëve të sëmura rënd. Ndërkohë, banorët e Vlorës shprehen të shqetësuar mbas rastit ku një qen i racës pitbull kafshoi një vajzë 4 vjeçare. Ata theksojnë se nuk është hera e parë që ndodhin incidente të tilla, duke pohuar se ka pasur edhe raste të tjera kafshimesh nga qenë ndacak apo të pa kontrolluar. Sipas tyre, përgjegjësia bie mbi institucionet vendore, veçanërisht Bashkinë e Vlorës, e cila duhet të marrë masa konkrete për menaxhimin e kësaj problematike. Po të ketë, këtu bëhet fjalë sikur është një qendër, po varet po varet se si mbulone, si tash i duhet marri masa bashkia të ketë në kontroll edhe këto. Larkë qoftë unë fëmijë tim të talëshoj, tiki, do jemi kopësh në shkollë. Tani fëmija unë s'do i vë një bodyguard nashi, me që të ruhet, po bashkia duhet marrë duhet t'i fusë, t'i izoloj në ikës vënd, duhet të bëj një kush merret me këto shoqatet e qenet, duhet t'i bëjnë, t'i izolojnë. Ti vaksinojnë, ti... Jo, më përpare më ndje, ka patur raste që, në rastet mua, po që nuk ja si puna ti pitbull, zaistë, qenë që duhet marrë masa pa tjetër dhe vetë atë personi që e ka atë qenë. Ja këshkëron jo, këta qenë të rrugëve, këshkëron një vajzë. Që shumë të rrezikshme, po ti vrasë, po i manë more djallë. I manë. Që duha qenë nu? Jo. Po ja dëgjoj, ka ngrënë mua se jesh, kur jesh djalë, hongri qenë jesh doktori, vajta spital bëra 40 kura, hongri këndo, se tërbohesh. Qenë ish tërbuar. Qytetarët bëjnë thirrje për ndërhyrje të menjëhershme, duke theksuar se siguria publike duhet të jetë prioritet.